synet, pra të kryesh procedurën e cirkumcizion, për efekt parandalues të patologjive që mund të ketë ky kur të rritet, por jo se ka indikacion absolut që në ditët e para. Nëse ka indikacion, si që është për shembull fimoza, ku lëkura nuk shkon mbrapsht dhe nuk ekspozohet dot koka, lihet një periudhë pritje, sepse të gjithë meshkujt sapo lindin me fimozë janë. Është një gjë fiziologjike. E kuptoj. Sa lihet, pra le të themi që ka prindër që nuk duan ta kryejnë si procedurë. Po, mund të lihet deri në vitin e parë të jetës, që ti mund të presësh. Shkojë mjaftueshme për të parë nëse ka diçka që nuk shkon apo është thjesht natyrale biologjike që ndodhet te çdo mesh. Më pas nuk rekomandohet, sepse pas vitit të dytë të jetës fëmia fillon e mban mend dhe është traumë për të. Ti nuk ke si t'ia shpjegosh, ai nuk ka se ta kuptoj këtë si procedurë dhe është pak traumatike ta marrësh e të kryesh të procedurën në një njerëz që s'të kupton. Dhe rekomandohet pas moshës 6 vjeçare, ku ky djalë arrin të kuptoj, arrin të shprehë mendimet e veta dhe ta përpunoj informacionin ashtu me fjalë të thjeshta, po që të jetë gati për atë çfarë do kryej dhe çfarë do presim mbrapa. Dhe sigurisht, për patologji mjekësore nuk ka një moshë të caktuar. Nëse duhet bërë atëherë kur smundja është aty. Okej. Dhe patologjitë mund të zakonta cilat janë? Pra, këtu ku nuk ka diferencë më nëse është në vitin e parë, të dytë apo të tretë. Duhet bërë sepse është çështje më shëndetësore në atë rast. Fimoza është ajo më e shpeshta, siç e thash, kur është e pamundur që lëkurat të rriqen mbrapa. Ndërkohë, kemi edhe parafimozën, ku lëkurat rriqen mbrapa, por nuk kthehet dot në vendin e vet, edhe krijon si një unas. Kjo është urgjencë. Sepse krijohet si një unas fibrotike poshtë kokës së penisit dhe mund të dëmtojë dhe vaskularizimin nëse nuk trajtohet në kohë, dhe kjo është një urgjencë kirurgjikale mjekësore. Kuptoj. Tham në fillim që ka benefitet e veta, ka edhe ndonjë komplikacion të vogël ose ka nevojë për një vëmendje